Pura ustrunie kët nga nodullin favorita. I kështë e nodullin favorita se ka pasin të që përmërë. Pa. Të më hëjë. Edhe në favorita para jush? A në tjesh për asa para jush. Sot favorita, pa. Me të vatmanë më shuahje. Me të vatmanë më punë. Aha. Tesh, ju e keni tre shikuze në atë një. Për 3 botë, për 8 borë.